Rëndohet tutje gjendja me COVID-19 në vendin ton, teksa raportohet për 13 vdekur dhe 1901 raste të reja me këtë virus. Por shikues të nderuar, holësit për situatën me koronavirus i sjellim pas pak, ndërsa fokusohemi më njëherë në zhvillimet e ditës në lidhje me vrasjen që tronditi opinionin kosovar dhe më gjerë, e cila ndodhi të dielën në Ferizaj. Marigona Osmanit ju dha sot lam të mira e fundit në varezat e reja të këtij qyteti në pranit qytetarëve të shumt. Ndër pjesëmarrës në ceremoninë e varrimit ishin edhe kryeministri Albin Kurti dhe ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu. I ndjekim deklaratat e tyre. Jeta e një vajze të re 18 vjeçare është kputur nga një vrasje mizore. Para një ore e gjysmë, i dyshuari për vrasjen që e tronditi mbarë Kosovën, është arrestuar dhe tash duhet të ketë gjykim të drejt e dënim të merituar. Kjo tregon se sa shumë pun kena për para që ta drejtojmë sistemin e drejtësis në mënyrë që të veproj pavonesa. Dhe për mua ishte skandal që të kuptoj që i dyshuar i kryesor të ketë aktakus të ngritur që nga viti 2013 dhe seanca për shqyrtimi gjyqësor të mos mbahej lidhur me këtë rast. Për këtë duhet flas Këshilli Gjyqësor i Kosovës, duhet na bëjnë të qartë kush ka qenë gjyqtari që ka neglizhuar një rast të tillë dhe duhet të ndërmerren veprime për një neglizhencë të tillë. Sot kemi një grua që ka humbur jetën dhe ata të cilët nuk kanë vepruar kash i rasteve të tilla padyshim që duhet të marrin dëshkimin e merituar. Lidhur me vrasjen e 18 vjeçarës të dielën në Ferizaj, në këtë qytet u mbajt një proteste organizuar nga qendra kosovare për studime gjinore, me çast u kërkua dënim maksimal për vrasit dhe siguri për gratë dhe vajzat. Në protestën e Ferizaj u kërkua të ketë dënim maksimal për vrasësit, të ketë siguri për gratë dhe vajzat kudo. Gjatë protestës e thirrur në mbrojtje të jetëve të grave, u hodh ngjyre kuqe dhe vezë drejt policisë së Kosovës. Në qytetin e Ferizajit edhe një gru u vra në mënyrë arbitrare për të dërguar pa jetë në spitalin e qytetit. Ky rast i femicidit, përveç është duke shpërfaqur mendësinë dhunuese patriarkale, është tregues i dështimit institucional për ta trajtuar sigurinë e grave me prioritet. Në shoqërinë tonë nuk ka vend sigurt për gratë dhe vajzat. Gratë rrihen, dhunohen, vriten edhe në shtëpitë e tyre. E mira e gjithë këtij organizimi është që kogja shumë njerëz janë bashku, më e mira është që ka pas njerëz prej vetë Ferizajit, prej ku edhe ka ndodhur rasti edhe ku po zhvillohet protesta. Për neve është shumë e rëndësishme që komuniteti vetë me kërku drejtsinë për këtë 18 vjeçare cilën e kemi humbë padrejtësisht, ose më mirë me thonë për shkak të neglizhencës së institucioneve. Në protest për të ngritur zërin kundër krimit ndaj bashkëmoshatarës së tyre, Marigona Osmani, dolën edhe të reja dhe të rinë Ferizajës. Ne këtu jemi si qoqëri për të ngritur zërin e popullit dhe gjithë qoqërisë Ferizajëse dhe Kosovare, mbi fatkeqësinë që ka ndodhur këtu në Ferizaj, mbi me vrasjen e bashkëmoshatarës sonë. Në protest u kërkua që të respektohet Konventa e Stambolit. Kuvendi Kosovës në shtator të vitit 2020 e përfshiu Konventën e Stambolit në kushtetut. Konventa e Stambolit e hartuar nga Këshilli i Evropës është instrument obligues që detyron shtetet ta luftojnë dhunën ndaj grave dhe vajzave dhe dhunën në familje. Dhunën norm! Mos e bani dhunën norm! Mos e bani dhunën! U arrestua i dyshuari kryesor për vrasjen e 18 vjeçares në Ferizaj, ju caktua ndalimi policor 48 orësh. Ndërsa të dyshuarit tjetër për këtë vrasje ju caktua paraburgimi 30 ditë. Ende nuk janë kumtuar rezultatet e autopsisë për këtë krim të rënd. Dardan Krivaça, i dyshuari kryesor për vrasjen e 18 vjeçares Marigona Osmani, u arrestua rreth orës 12:05 minuta, saktësoi Prokuroria Themelore në Ferizaj. Krivaça u arrestua në fshatin Sojev të komunës së Ferizajt, teksa përpiqej t'i shmangej policisë që ishte vënë në ndjekje tash e dy ditë. Lajmin për këtë arrestim e bëri të ditur shefi operativës së policisë rajonale në Ferizaj, Mehmet Aladini.
Para 2-3 minutave mora konfirmimin se personi i dyshuar Dardan Krivaça është arrestuar para 5 minutave të dikon teritor. Kështu që njësitet policore janë teren, janë duke sjellë personin të dyshim në objektet e policisë. Më vonë, policia në Ferizaj kumtoi se Dardan Krivaçës i u caktua ndalimi policor 48 orësh. Policia pas një pune intenzive ka arritur të arrestoj në një fshat të Ferizaj, i njëti u shoqëruar në stacionin policor në Ferizaj, ndërka që është mbrojtur në heshtje në pranit të avokatit me detyrë zyrtare këtu dhe është ndaluar me vendim të prokurorit, është ndaluar për 28 orë. Më trupi i pajeti të ndjerës të 18 vjeçares nga Ferizaj me vendim të prokurorit është dërguar në mjekësinë ligjore për autopsi. Tani për tani nuk e kemi raportin nga kjo mjekësi ligjore, sa po ta kemi e sigurisht që do të dalim edhe me na i komunikat shtesë. I dyshuari tjetër për vrasjen e Marigona Osmanit, 18 vjeçare, Arbër Sediu, i arrestuar të dielën, gjykata komunale në Ferizaj i caktoi 30 ditë para burgim. I pandehuri më 22 gusht 2021 në Ferizaj në banesën e të pandehurit DK me dashje në mënyrë mizore për motive të ulta xhelozie, për shkak se i pandehuri DK dyshonte se ndjera Mo e kishte tradhtuar me djalin e dajes të pandehurit DK. Për këtë arsye i pandehuri DK një natë përpara ka ushtruar fillimisht dhunën psikike e pastaj edhe dhunën fizike, e cila ka vazhduar edhe ditën kritike derisa e ndjera ka ndëruar jetë, ndërsa i pandehuri AS gjatë gjithë kohës ka qenë i pranishëm në vendin e ngjarjes, e i cili edhe ka marrë pjesë në ushtrimin e dhunës fizike dhe psikike. Me këtë ka kontribuar në mënyrë të drejtë për drejtë në kryerjen e veprës penale, vdekjen e së ndjerës. Marigona Osmani u vra mizorisht në banesën e Dardan Krivaçës në Ferizaj, me të cilin bashkjetonte tash rreth 2 muaj. Dytë arrestuarit të dyshuar për vrasjen e 18 vjeçares në Ferizaj janë me të kaluar kriminale. Trajtimi i tyre nga drejtësia kosovare, sipas njozve të kësaj fushe, është vetëm edhe një shembull më shumë që tregon mos funksionimin e duhur të drejtësisë. Dardan Krivaça, i dyshuari kryesor për vrasjen e 18 vjeçares Marigona Osmani, është me dosje të trash kriminale. Kryeprokurori i prokurorisë themelore në Ferizaj një ditë më parë pohoi se Krivaça ka një numër jashtëzakonisht të madh veprash të paligjshme, por që të gjitha të mbyllura. Ndërsa ndaj të dyshuarit tjetër për vrasjen e 18 vjeçares Arbër Sediu është një aksakuzë ngritur qysh në vitin 2013 për tentim vrasjeje, por që edhe sot e kësaj dite rreth 8 vjet më pas nuk u mbajt shqyrtimi kryesor gjyqësor. Këshilli gjyqësori i Kosovës nuk theu përgjigje nëse do të hetohet se kush është përgjegjës që lënda e tij rinë sirtar kaq kohë të gjatë. Profesori universitari të drejtës penale Ismet Saliu hodhi një varg kritikash për sistemin e drejtësisë në Kosovë. Lidhur me rastin e vrasjes së 18 vjeçares nga Ferizaj, ta se ky rast edhe mund të mos ndodhte sikur drejtësia të punonte si duhet dhe me kohë. Tentativa e vrasjes është një krim shumë i rëndë, si pas kodit penal për tentativë të vrasjes, nëse konstatohet kjo, personi dënohet sikur me pas kry vrasjen, sikur me pas përfundu me mbyt njerin. Unë nuk po muj me kuptue si kanë mund ata me qëndru në liri, nëse kanë qenë të dy të akuzuar, së të dyshuar për tentativë vrasjes. Gjithsesi, është dashtë të jenë ata në paraburgim dhe të zhvillohet procedura penale dhe të marrin dënimin e merituar. Avokati Ram Gashi, që me dekada punon në fushën e drejtësisë, të dhënat për të dyshuarit për vrasjen e 18 vjeçares nga Ferizaj, ishte si shqetësuese për sistemin prokurorial, por edhe për atë gjyqësor. Mendoj se ky është një lajm shumë i keq, kur opinioni dëgjon dhe mëson se për vepra serioze të rënda akt akuzat rrinë me sirtarët të gjykatave 10 vite, ose rrinë 10 vite dhe ma shumë, 7-8 apo 10 vite dhe pa u përfunduar një gjykim. Theksoj se edhe prokuria në këtë pikpamje nuk duhet të jetë
e lirshme ose nuk duhet jetë komode, për shkak se asgjë prokurorin nuk e ndalon që kohë pas kohë të shqyrtoj raste të këtila, të shqyrtoj lanë të tila dhe të merë një iniciativë dhe të ullit të bisedoj me këshillin gjyqësor, të bisedoj me gjyqtar, me kryetar të gjykatave për faktin sepse ka një numër të caktuar dhe ai numër duhet të jetë, si pas gjitha të dhënëm i konsiderushëm në përgjykata, ku me vitet të tëra nuk caktohen akt akuzat e ngritura më herët. Për të evituar apo parandaluar shtimin e këtyre rasteve me përfundime tragjike, sipas profesorit universitar të së drejtës penale Ismet Salihu, duhet të punohet së paku në tri fusha. Duhet të ngritet niveli i arsimimit, për shkak se në shkencat juridike është konstatu se personat me nivel më të lartë të arsimit shumë më pak, shumë më rallë, se fare nuk kryen krime të vrasjes. Shtu që kjo është një masë shtu generale e përgjithshme, për këtë arsye e thotë në shkencë se me hapjen e një shkolle mbyllet një burg. Kjo masa dytë e cila duhet të ndërmerren për parandalimin e krimin përgjithësi, krimeve përgjithësi, posaçërisht të vrasjeve, është që sistemi i drejtësisë të jetë më efikas, më ajur. Masa e tretë është që kryesit e tyne krime, posaçërisht të vrasjeve, të marrin dënimin e merituar. Si pas avokatit Gashi, drejtësia e vonuar nuk është drejtësi. Për të pasur përparim në këtë fush, si pas ti nevojitet bashkëpunimi thellë ndërmjet shoqërisë civile, prokurorisë dhe gjykatave. Të gjithë duhet ta kryejnë punën e vetë. E për rastin konkret po flasim dhe është evidente se gjyqësia nuk e ka kryer punën e vetë si duhet. Dhe kjo sigurisht se ka lidhje direkte në trimrimin e atyre që janë recidivist ose qoftë edhe atyre që kryejnë për herë të parë vepra penale. Vrasjet e grave në burg! Vrasjet e grave në burg! Vrasja në Ferizaj është vrasja e tretë e grave dhe vajzave këtë vetë. Në vitin 2020 janë raportuar 7 raste të vrasjeve në familje ku gruaja ishte viktima. I kthehemi situatës me COVID-19 në vend. 13 persona kanë humbur jetën si pasojë e koronavirusit në 24 orët e fundit në Kosovë, ndërsa janë regjistruar edhe 1901 raste të reja pozitive nga testimi i 10.848 mostrave, bëri të ditur Ministria e Shëndetësisë. Kësaj numri i vdekjeve si pasojë e virusit që nga fillimi i pandemisë ka shkuar në 2356, gjithashtu njoftohet edhe për 433 pacientë shëruar dhe për numrin e rasteve aktive që ka arritur në vlera rekorde 21.922. Nërsa shtohen shifrat e të infektuarve me COVID-19, njëherësh për dit e më shumë përëndohet edhe gjendja në qendrën klinike universitare të Kosovës dhe spitalet rajonale. 37 pacient janë në gjendje të rëndë shëndetësore, nërsa 797 të tjerë po trajtohen me oksigenoterapi. Shërbimi spitalor dhe klinik universitar i Kosovës njoftoi se janë 1016 pacientë të shtrirë në klinikat COVID-19 dhe spitalet e përgjithshme të vendit. Prej tyre 902 janë të konfirmuar me sëmundje COVID-19 që shkakton virusi i ri. 797 pacientë po trajtohen me oksigenoterapi, ndërsa 37 janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Pulmologu në klinikën e pulmologjisë Besimorina thotë se nga rritja e norme pacienteve të prekur me këtë virus kanë hapur edhe një repart, po on se do të shtuar edhe personelin mjekësor. Atëherë gjendja në klinikën e pulmologjisë momentalisht është stabile. Gjatë ditës së sotme kemi hapur një repart të ri, do të thonë repartin D, dhe jemi duke hapur repartin tjetër që do të jetë i gatshëm në orën e vjetër. Repartet e klinikës pulmologjisë zakonisht janë përbërë nga numre ndryshëm të dhomave. Një repart është me 18 shtretër, një repart tjetër i ka 22 shtretër, dhe si cilin nga këto i ka dhomat ndryshme prej 3, 2 apo 4 shtretër. Sa i përket mjekve dhe infermierve, gjithë janë vendet punës. Normalisht kemi mungesë madhe stafit të marë parasysh vëllimin e madhë punës që e kemi dhe numrin e madhë pacientve që e kemi në klinikë. Po, do të mundohemi t'ja dalim në disi si që kemi bërë edhe në valet tjera të pandemisë,
Sa i përket furnizimit me mjetet e mjekësore dhe me barna, momentalisht qëndroj mirë, kemi mjaftueshëm barna, sa i përket pjesës më të madhe të barnave që nevojitet në trajtimin e sëmundjes COVID, sëmundjen COVID. Gjendja e këtill është edhe në spitalin e Prizrenit, 102 pacient janë me oksigjenoterapi. Me datën 1 gusht, kishim 4 pacient me COVID-19 pozitiv të konfirmuar. Aktualisht, me datën 24, i kemi 130 pacient të hospitalizuar me COVID-19. Për tyre, 7 kemë si pa mask, 112 pacient janë me oksigjenoterapi. Nga këto të dhëna që ndoshta është mirë për opinion publik, 8 pacient janë nga pacientët e vaksinuar me dozën e parë. Nga këte 13 pacient janë të vaksinuar me dozën e parë, ndërsa 7 pacient janë të vaksinuar me dy doza, por fatmirësisht, asnjëri nga këta nuk është në reanimacion, pra është një pacienti i cili është i vaksinuar vetëm një dozë të parë. Sigurisht se situata me barna nga lista esenciale po vazhdojnë në furnizimin me rjedhën e vetë, kurse se përket shtretreve, komisioni në kuadër të spitalit të përgjithshëm në Prizren. Realisht ne në takimet e fundit që kishim në nivellet të larta, kemi ofruar mundësin e hospitalizimit të pacientëve brenda kapaciteteve optimale dhe maksimale. Ndoshta këtu është dallimi, signifikanca e saj, se numri i pacientëve të hospitalizuar për një periudhë shumë të shkurtër ka arritur vlera shumë të lartë, numër shumë të lartë. Përjashtimisht me situatën në COVID në fazat e kaluara, fazën e dytë varë, të cilët ne kemi hospitalizuar deri në 200 pacientë, por ardhja, pranimi dhe trajtimi i tyre ka qenë një periudhë kohore më çare. Prandaj kjo ka ndikuar që punonjësit shëndetësor të punojnë me kapacitete të plota, të them me një angazhim të sforcuar, me qëllim që t'ju delen në ballë të gjitha nevojave dhe shërbimeve të pacientëve COVID. Në spitalet e përgjithshme në Kosovë po mjekohen 404 pacient me COVID-19, prej të cilëve 373 me oksigjenoterapi. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, sërish ka kritikuar Kryeministrin Albin Kurti për siç tha ndryshim të qëndrimeve në procesin e dialogut me Serbinë. Sipas tij, Kryeministri nuk e ka një retorik të guximshme ndaj Serbisë. Ish Kryeministri vendit, njëherë kryetari i AK-s, Ramush Haradinaj, vlerësoi se Kryeministri Albin Kurti, përveç se i ka zbutur qëndrimet ndaj Serbisë në procesin e dialogut, po i dështon edhe projektet amerikane. Qashja e kryeministrit Kurti është një qashja e çuditshme ndaj Serbisë. Në fillim ka bërë një retorik mjaft e guximshme e kundërshtuese, po tash i ka panu vesh fort, nuk po e kuptojmë pse. Pa i ka panu vesh total kryeministri i ynë, edhe shqecimi më i madh që e ka gjithon dhe gjinjarën më i çuditshëm, po shtjekja e masha dhe antidumping për bllokat e Serbisë. Amerika i ofron Kosovës diversitet energetik, diversitet, pra na bjen gazi në Amerika, prej Greqie, edhe i ofron 200 milion bare. Kosova, oska e dështon këtë projekt në Vonesha. Kreu i AK-s Haradinaj nuk kurseu kritika ndaj qeverisë, edhe sa i përket menaxhimit të pandemisë COVID-19. Ju kujtohet nështë të qeveria Kurti ne, kërë gjithë ditë e kishim ka ora 5 Kurti në vitinë. Tja të vjë mua atë men, në dini vitisë. Kur t'i thotje për pandemi? Atëherë nuk ka qenë ma kesh gjendesh e sot, sot është ma kesh, nëmë i vdekje është ma i ma sot. Nëmë i t'infektu dhe shumë i ma. Probleme në për shpitale në shumë moja. Tani, një qeveri e përgjeshme, në kishtë tërgu për do masa që po i merë, një të në kohë, më ba dhe që më të gjendë. Ishtë në e shpikim shpitale. Një farë sekreti është të numëri i vaksinumëve, të numëri i vaksinumëve, a ka vaksinumë në Kosovë, pse vënuva në termine, pa është një problem të gëllë, nuk pëdojnë me jatë dëverinë. Ndërsa pakon e qeverisë për rimëkëmbje ekonomike, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj e quajti mashtrim. Dhe është interesant.
Kritika në adresë të qeverisë Kurthi adresoi dhe kryetari sindikatës së pavarur të sektorit privat Jusuf Azemi për mos përmbushjet premtimeve dhe punëtorve në këtë sektor. Kryetari sindikatës së pavarur të sektorit privat Jusuf Azemi tha se punëtorët e sektorit privat për shkak të pagave të ulta dhe mos trajtimit të duhur në vendet e punës po synojnë të largohen nga vendi. Si rezultat i kësaj, si rezultat i mos implementimit ligjit dhe ligjeve tjera që kanë të bajnë në raport punëtorë dhe pandanës, ju vetëm jeni të njoftuar që një pjesë bukurë madhe punëtorët e sektorit privat janë duke i lënë vendet e tyre të punës dhe janë duke marë orientimin e padëshiruar dhe po shkojnë në mërgim. Por me gjithate, kemi një pjesë bukurë madhe punëtorët cilët po e lirojnë vendet e tyre të punës me që nuk ja vlen bara qëran, sepse shpenzimet të cilat i ban gjatë shkurjes në punë dhe këthyrjes, nuk ja vlen, ashtu që nga vetë deklarimi i pranarët të kompanive, tani kemi informacione se disa kompanive që kanë filluar të mbyllen në munges të punëtorve. Azemi kritikoi edhe qeverinë aktuale ka shqiqasi së tyre ndaj punëtorve të sektorit privat. Ne për të zhgënjur me bashkëpunimin, nuk kemi dialog të mirëfillt dhe në fakt, mund themi që lëvizjet e qeverisë të Kosovës në raport me punëtorët të sektorit privat deri më tani është zero. Para mendojeni që për 15 ditë të paga minimale nuk e lkundi as për një cent. Kemi edhe një kërkesë, po themi, që ta kenë parasysh. Tani pandemia ka marrë një hov të madhë. Unë mendoj që edhe mjekve, edhe punëtorve teknik edhe të arsimit duhet të bëhet një shtesë, një stimulim shtesë, por krahas atyre pa tjetër duhet të kenë stimulimin shtesë edhe punëtorët teknik, edhe të spitaleve, edhe të shkollave. Kryetari sindikatës së pavarur të sektorit privat i ka kujtuar kryeministrit Albin Kurti premtimet e tij lidhur me punëtorët e sektorit privat, për të cilat ka thënë se nuk janë as afër të realizohen. Ka premtuar që paga minimale të jetë 350 euro dhe në fakt ajo asë që po bisedohet për te. Ka premtuar punëtorët sektorit privat që do të bëjmë në nënshkrimin e marrëveshjes kolektive dhe marrëveshje kolektive nuk ka dhe asë që po bisedohet për te. Ka premtuar rritjen e numrit të inspektorëve të punës dhe nuk e ka bë dhe asë që është duke e bërë, asë që po bisedohet për te. Pagesa për humbjen e vendeve të punës gjatë pandemisë sot në fakt është shuhe dhe nuk ekziston kërkun. Dialogu që gjithherë është trumbetuar se kjo qeveri do të jetë afër punëtorëve të sektorit privat dhe të tjerë, unë u baj me dije sepse qeveria Kosovës për punëtorët e sektorit privat që nga ardhja në pushtet e deri më tani, jo që i ka ndihmuar, po përndyshe edhe ka sankcionuar. Sindikata e pavarur e sektorit privat kërkoi nga qeveria që sa më parë të marrë vendim për ngritjen e pagës minimale, të cilën vetë kjo qeveri kishte premtuar se do ta bëjë sapo të vjen në pushtet. Procedurat e komplikuara për votim jashtë Kosovës cilësohen si një ndër arsyet për aplikim të vetëm 15577 shtetasve të Kosovës, të cilët kanë arritur të regjistrohen suksesshëm si votues jashtë vendit. Në organizata jo qeveritare që merren me zgjedhjet në vend thonë se në zgjedhjet lokale ndër vite numri votuesve jashtë vendit ka qenë më i ulët. Në zgjedhjet lokale të 17 tetorit, mërgata do të mund të votoj përmes postës, e drejt kjo e cila mundësot përmes një procesit të aplikimit për votim dhe verifikim të së drejtës së votës. Komisioni Qendrori Zgjedhjeve ka njoftuar se 15577 aplikues kanë arritur të regjistrohen suksesshëm si votues jashtë Kosovës. Shifrat e prezantuara nga KQZ-ja janë shumë fish më të ulta krahasuar me zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 14 shkurtit, për të cilat ishin regjistruar 102.100 votues nga jashtë vendit, edhe pse koha ishte shumë e shkurtër. Në organizatën jo qeveritare Qohu që monitoron zgjedhjet në vend, vlerësojnë se në zgjedhjet lokale ndër vite, numri i votuesve jashtë vendit ka qenë më i ulët. Gjithmonë zgjedhjet parlamentare ka interesim shumë të madh nga ana e diasporës, për marrë pjesë në votim, se sa zgjedhjet lokale, kështu që kjo është arsyeja pse kemi kaq pak aplikime, por përpos kësaj mendoj që ka edhe arsye të tjera, duke marrë parasysh që
koha e aplikimit ka qenë gjatë verës, si kohën kur vetë diaspora ka qenë prezente në Kosovë dhe thjesht nuk janë marrë me aplikimit të tilla, mundet me qenë edhe duke marrë parasysh procedurat atë koklavituna që janë jo aplikimi, pastaj aprovimi i aplikacionit, pastaj marrja tret votimit, plotësimi, dërgimi tyre përmes postave të ndryshme, kitë këtu procedura kanë mujtë edhe me i lodhë nështë të diasporën, e prandaj edhe kanë hikë dorë nga drejta e tyre e votës. Njëjtë mendojnë edhe në organizatën jo qeveritare Germin, që merret kryesisht me mërgatën. Periuda e regjistrimit ka qenë hapur gjatë verës, domethënë gjatë muajit korrekt dhe gusht për 40 ditë dhe kemi pa që shumicën e bashkëkandidatorëve veç që kemi pas këtu apo kanë qenë për pushime, kështu që nuk ka qenë shumë periudhë e përshtatshme ndoshta që më ndiku që më urrit numri i tyre. Dhe po ashtu ajo që vazhdojmë të përsërisim tash e disa cikle të zgjedhjeve është arsyeja e komplikimit apo domethënë procedura të komplikuara të cilat janë që nga procesi i regjistrimit deri tek vota me post për shtetarët tanë që nuk jetojnë në Kosovë. Të dy bashkëbiseduesit tanë thonë se një numër i bashkëkandidatarëve mund edhe të kenë zgjedhur të votojnë fizikisht. Në zgjedhjet e kaluara kemi pa që ka pas njerëz që kanë ardhur kanë votu direkt këtu, kështu që prapë mundet po pritet që me 17 ditë në pas një fluks të njerëzve nga diaspora që munden me ardhur edhe me votu në Kosovë, po kjo varet pak a shumë edhe prej mosave që mundet me qenë anti-Covid, sa ka me qenë liria levizës se këtu kanë pas ndikim, sa kanë pas shumë njerëz apo jo. Po atë persona të tillë që vinë, po gjithmonë është numri më i vogël, domethënë numri më i madh është i atyre që regjistrohen online dhe dërgojnë votën e tyre me postë, duke marrë parasysh që tash në muajin tetor vetë se kthehen tek vendet e tyre, vazhdojnë punën, shkollat, kështu që nuk besoj që është një numër i madh që do vinë, por gjithmonë ka të tillë që vinë. Të gjithë aplikuesit që kanë arritur të regjistrohen suksesshëm si votues jashtë Kosovës do të mund të votojnë përmes postës, duke filluar nga 15 shtatori. Flet votime duhet të pranohen nga KQZ-ja më së voni më 15 tetor. Parlamenti studentori i Universitetit të Prishtinës kundërshtoi idenë që afganët të cilët pritet të strehohen në Kosovë të akomodohen në qendrën e studentëve në kryeqytet. Dhe pse nuk ka asnjë zyrtar në lidhje me këtë çështje, studentët thanë se kjo qendër nuk duhet shndrohet në kamp pasi ka mjaftueshëm vendet tjera. Nën kryetari i parlamentit studentor Fatlinda Azizi tha se qendra e studentve u takon vetëm studentve. Si pas ti është për të habitur se për gjithçka vendi më i përshtatshëm shihet kjo qendër e studentve. I kemi nisur një shkresë zyrtare nëpërmjet një e-maili kryeministrit të vendit dhe ministrës së arsimit, ku i kemi potencuar qendrimet e tona të kundërta për vendosjen e refugjatëve në vendin ku do të qëndrojnë studentët. Fatkeqësisht nuk kemi marrur asnjë përgjigje nga ta, qoftë pozitive apo negative. Prandaj, edhe jemi detyruar të mbajmë këtë konferencë për media. Në atë shkresë, u sqaruam se ky veprim që po mendohet të merret është në kundërshtim me statutin e qendrës së studentëve dhe u kërkuam me mirëkuptim anulimin e këtij vendimi. Nën kryetari i parlamentit studentor duke kujtuar pandeminë dhe kohën kur qendra e studentëve u kthye në qendër karantinimi për personat që ktheheshin në Kosovë, tha se gjësendët e studentëve ishin dëmtuar. Për shkak të mjegullës së krijuar dhe panjohurive rreth një virusi vdekjeprurës, ne nuk e tham asnjë fjalë kundër karantinimit të qytetarëve në këtë qendër. Edhe pse shumë studentë na ishin dëmtuar nga qytetarë të papërgjegjshëm, të cilët kishin keq përdorur gjërat e tyre personale. Ajo sfidë vetëm se ka kaluar, por po ndërlidhemi me faktin se qendra studentëve nuk mund të bëhet një vend i cili mëshirohen institucionet dhe mund të kryejnë obligimet që ata i kanë ndërmarrën, sepse kjo supozohet të shërbejë vetëm studentëve. Parlamenti studentor i Universitetit të Prishtinës paralajmëroi protesta në rast se qeveria e Kosovës vendos që të mos i dëgjojë ata dhe të strehojë refugjatët afganë në qendrën e studentëve. Samil Ushtaku ti është pamundësuar që të garoj në zgjedhjet e 17 tetorit për kryetar të Skënderajt, pasi Gjykata Supreme e Kosovës ja ka vërtetuar atij dënimin për arratisjen nga burgu i Dubravës. Lushtaku ishte shpallur fajtor për arratisje më 21 gusht dhe 22 shtator të vitit 2015, gjatë kohës kur po vuante dënimin prej 12 vjetëve burgim për krime lufte në rastin Drenica. Ai me vendimin e Gjykatës Themelore të Prishtinës në prill të vitit 2020 është dënuar me gjop 12.000 euro dhe pasi vendimi është bërë i plot fuqishëm,
KQZ-ja ja ka pamundësuar Rushtaku të kandidojë në zgjedhjet e tetorit për kryetar të Skënderajt. As përdorimi i sistemit teknologjik VAR nuk i ka shpëtuar gjyqtarët e futbolit vendor nga kritikat pas xhiros së parë të Superligës. Ky po konsiderohet një sinjal që polemikat do të mungojnë as në këtë edicion. Sistemi teknologjik VAR ishte rrisia xhiros së parë të Superligës së Kosovës në futbol. Ajo përdor në 6 ndeshjet që u zhvilluan të shtunën dhe të dielën. Teksa ju ndimoj gjyqtarëve që në disa raste të marrin vendimet e duhura. Megjithatë, polemikat nuk kanë munguar as me përdorimin e varit, dhe ky është një sinjal i qartë që gjyqtarët nuk do t'ju shpëtojnë kritikave as mendimin e këtij sistemi teknologjik. Në dy prej ndeshjeve më interesante, Drenica Gjilani dhe Ballkani Dukagjini, ka pasur ankesa të mëdha për gjykimi jo korrekt. Drenica pretendon që u dëmtua për një penalti ndaj Gjilanit, ku gjyqtari kryesor Gens Nuza nuk u sinjalizua nga vari për një moment në zonën mysafire. Analisti gjykimit në emisionin 2-1 në Radio Televizionin 21, Ismail Kasumi, u shprehi çuditur se si vari nuk ndërhyri, pasi që sipas tij penaltia ekzistoi. Unë çuditem pse nuk u aktivizu vari. Është një kontakt në këmbën e lojtarit dhe për mua është një penalti e pastër. Ankesa të mëdha pati edhe për penaltin që gjyqtari Visar Kastrati akordoi në të mirët e Ballkanit në duelin ndaj Dukagjinit. Rrëzimi Ermal Krasniqit në zonë u konsiderua shumë i lehtë për dënimin më të rënd në futboll. Derisa as në këtë moment gjyqtari Kastrati nuk u konsultua me varin. Kujtojmë që Drita ishte skuadra vetme që shënoi fitore në fundjavë, pasi që 4 duele tjera u mbyllën baras. Ndeshjet e xhiros së dytë luan të shtunën, të dielën dhe të hënën. Për më shumë informacione vizitoni edhe portalin ton rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendje dhe miru pafshim.